Një mesazh, ndoshta kisha pas dëshirë me I dha një mesazh vajzave të reja. E ceka më herët, çka ju bën ju të lumtura, vendoseni vetë dhe mos lejoni vendimet personale të jetës, të shkollimit, të punësimit e tjerë e tjerë, mos I lejoni ato vendime të meren prej individve tjerë, kushdo qofshin ata. Gjeni një mentor të përshtatshëm, gjeni dikënd një figurë që ju inspiron dhe studioni, punoni sa më shumë, sepse vetëm në këtë mënyrë, vetëm me emancipimin e femrave në shoqërinë tonë, do të mund të bëjmë përpara si vende dhe si shoqëri të dyja edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Kështu që ky do të ishte mesazhi im.